Abonent të dashur të Art Motion, mirëmbrëma dhe mirë se po takohemi së bashku nga pallati apo palestra sportive Sezai Surroi në Prizren, ku po mbahet apo është dita e dytë e Final Eight të Kupës së Kosovës në elitë apo të ligës së parë, ku janë zhvilluar deri tash dy ndeshje. Edhe kjo është çerek finalja e tretë që do zhvillohet mes New Basketit dhe Dritës, po lojtar pesë lojtarë në parket që janë Fis Jashari, Arion Balluku, Kenneth Hayes, Ujkan Karanez dhe Idol Pallushi, kurse pesë e Dritës që do të jetë me Walker, Ibishi, Donat Rexhepi, Bardhi Strefi dhe Adhurim Alijaj. Strefi, dhe fitues në duel në jump ball me do ta marri ballën në sulm ja del. Ja Walker nga ana, provon treshe, Walker shënon një start i mbari skuadrës së Dritë. Ibishi. Walker, në ballore treshja, shënon Walker, 0-6. Një start shumë i financiare. Një top i vjedhur nga Walker. Shumë kundër zbritjen 3-1, Walker. Provon shkoj vet, Walker në layup, shënon, 8 pikë të Dritës. I ka Karanezi, mashtron një kundërshtar, lëviz shumë mirë, Karanezi për të përdorur tabelën e për të shënuar. Goca bëhet gati për të inkuadruar, Jashari mundohet shkoj vet, Jashari në layup, shënon, një 6-0 e shpejt. Pasimi për Jasharin e pa markuar për 3 shënon Jashari, 9-60, e me një time-out. Balluku në screen i vije Karanezi që shkon vetë në depërtim për të shënuar Ujkan Karanezi. Më i dalluar e deri tash të skuadra e një basketi në 6 pikë, kjo është e nënta për Karanezin. 5 pikë me radhë nga ai. Ja, një herë treshja Karanezit. Hayes, dale në gjysë distancë, Hayes shënon, 16-21. Ja, depërtim. Lëviz perfekt për shënuar nga vërsia Islamaj. Balluku, kundër zbritje është të shpejt e skuadrës së Dritës dhe në layup shënon me faul Islamaj. 22-20. Kastrati. Lëviz mirë Dren Kastrati, ndalet për dy në gjysë distancë, shënon Dren Kastrati. Për shënuar. Ja, një top i vjedhur nga Jashari, Balluku shkon vet, Balluku shënon. Sia, ja kundër zbritja e New Basketit, Balluku për Hayes, Hayes shkon vet dhe për tim, Hayes, zemërsia është e New Basket. 20. Balluku për Hayes, mashtron një kundërshtar Hayes. E një prapa për dy, Hayes shënon, 4 pikë me radhë për Hayes. Dërgoti dy lojtarë pranë tij. Edhe pasim prapë për Durgutin që provon me njerë për 3 Durguti shënon për të barazuar. Pallushi. Hayes. Dalet për 3 nga kjo distancë. Hayes shënon! 34-30. Hayes. Pallushi, Karanezi. Edhe Gashi. Ja, një depërtim shumë i mirë i Bardhi Strefit të shënuar. Kundër zbritja Bardhi Strefit mbi Pallushin edhe japi mrekullueshëm. Përpara skuadra e Dritës. Rexhepi. Rexhepi korridori krejt i lirë për plas topin në kosh. 35-41. Shpejt Dritës. Rexhepi, Walker, nga anash për 3, Walker, 38-46. Ja, një top i vjedhur nga Ibishi, pa markuar Ibishi që shënon me lehtësi. Time out nga New Basket, një super mbrojtje nga Ibishi. Jo, i nga Donat Rexhepi, ja kundër zbritjes të shpejtë Dritës. Walker, ndalet për 3, shënon Walker në 16 e vërsia. Pra e New Basketit. Donat Rexhepi për Walker, për 3 tjetër treshe nga Walker, 59-49. Walker për Durgutin, Durguti provon për 3, Durguti shënon. Enes në kundër zbritje, provon shkoj vet. Me forcë arrin shënon. Kastrati në një vendim i gabuar i Kastratit, Balluku. Ja, depërtimi, mjaft i mirë i shënon. Ibishi një pasim për para për Zenelin. Zeneli shërben për mrekulli të 4-80, Elbert Skënderi. Lëviz mirë Skënderi, pasimi shumë i bukur për Karanezin, i cili nuk shënon në layup. Skënderi me rebound në sulm. Është i lirë Elbert Skënderi, nuk heziton, provon gjuajtjen për dy, shënon Skënderi. 4 pikë për Elbert. E krejt i lirë, që është Donat Rexhepi, i cili shënon në të mbetura 58-82, arrin në gjysmë finale skuadra e Dritës, duke eliminuar New Basketin. Kujtojmë që përballja fundit e çerek finales do të jetë ajo mes Kikut dhe Boreas, që do të zhvillohet nga ora 19:30. Flasim edhe për basketbollistët më të dalluar të skuadra e New Basket, Hejnës me 15 pikë, kurse te Drita 28 pikë që pati Walker.